Rritja e turizmit përmes restaurimit të shtëpive karakteristike të Beratit dhe Gjirokastrës mbështetur me financimin nga shteti. Këtë nisëm, kryeministri Edi Rama e lançoi në Berat duke vizituar edhe rrugën Mihal Komneno e restauruar pas amortizimit. Kjo rrugë shërben si hyrja kryesore dhe është aksesi më i shkurtër që lidh Beratin me lagjin Kala. Do të bëjmë një program të veçantë, program rilindje të shtëpive të Gjirokastrës dhe Beratit, si dhe të shtëpive tradicionale me vlerë si monument kulture në zona tjera turistike. Një program financimi ku të jepet akses atyre që marrin këto iniciativa, edhe t'ju lehtësohet në pamja e financimit gjithë procesin. Mund të jenë fonde grant, mund të jenë fonde me kredi, me interesa shumë të ulta. Në Poliçan, kryeministri Edi Rama inspektoi punimet në kantierin e hapur për ndërtimin e ujësjellësit, i cili do të furnizojë me ujë 10.000 qytetarë të Poliçanit, por edhe të fshatrave përgjatë 24 orëve. Ky është një investim prej 80 milion lekësh, që nga viti 1966, kur është ndërtuar ky qytet së bashku me ujësjellësin e Poliçanit, nuk ka patur asnjë investim. Ndërsa në fshatin Tapit e njësisë administrative Perëndinë Kuçov, kryeministri pa nga afër punimet që do të japin fund problemit të përmbytjeve të përvitshme të tokave bujqësore të banorëve sa herë që lumi Osum del nga shtrati për shkak të rreshjeve të dendura.